Mesazhi i sekretarit Blinken, natyrisht do flasim edhe për atë pjesën e fundit, që është një pjesë e rëndësishme pasi duket që është një paralajmërim se themi kjo lloj sjellje publike dhe zyrtare të Shtetit Bashkuar ndaj zyrtarëve apo zyrtarëve shqiptar do të vazhdojë. Skënder, megjithatë, do të nis me ty, duket se reagimi në vetvete megjithse përflitej, sidomos ne do kemi mundësi ndjekim dhe disa reagime të vitit 2019 Berishës dhe Tiranës për një çështje të ngjashme, përfitet që një gjë e tillë. Pra, mosdhënia e vizave, por përshkrimi që i bën, duket të paktën mua më duk, ndoshta jam dhe subjektiv, po më duk më i rëndë se ai që është përdorur ndaj Dakos dhe ndaj Doshit, mbi dhe ndaj Llavës. Unë mendoj sokol që me gjithë peshën dhe emrin që kanë këto tre zyrtarë që ti përmende, ndodhemi përballë një gjendje cilësisht të re, krejt të re madje. Figurativisht, se dhe bashkuara kanë hyrë në vathën e politikës shqiptare dhe kanë vendosur të kapin për brirësh dashin që i prinë kopes. Nëse ne do të marim kriterin kronologjik dhe atë të lartësis ose madhësis së pushtetit akumuluar, Shtetet Bashkuara kanë penalizuar simbolin e tranzicionit shqiptar. Hiç më pak se sa kaq, mendoj unë. Kanë penalizuar njeriu i cili kur hyri në politik kishte bashkohës ti Helmut Kohlin, Margaret Thatcherin, Andreotin dhe shumë figura të tjera të asaj kohe, cilët pjesa më e madhe sot nuk jetojnë dhe ka dhënë mesazhin se tranzicioni në Shqipëri duhet marr fund dhe duhet marr fund nëse ju nuk e bëni dot si popull me vot ose me gjykata, po e bëjmë ne si fuqi e madhe globale. Natyrisht, këtu është ligji më të fortit, i cili nuk gjykohet, por në rastin e Berishës unë mendoj se Shtetet Bashkuara kanë bërë një veprim të drejtë, ndonse të vonuar, në sensin që kanë goditur një figurë simbol të kulturës urrëties së Shqipërisë, të një pozicionimi të skajshëm kundërshtarit politik, cili do që ai ka qenë në gjatësinë në harkun e karrierës gjatë Zotit Berisha, një njerëz që ka qeverisur me dorë të hekurt, që ka imponuar vullnetin e tij mbi të gjitha institucionet dhe strukturat politike që ka drejtuar, që ka futur, siç thash, në të gjitha shkallët e shtetit dhe të sistemit politik një kulturë ndarje dhe jo bashkëpunimi, që për të mbajtur pushtetin siç ti me drejtë the dhe në hyrjen tënde, nuk ka ngurruar të imponoj edhe zgjidhjet më të skajshme, duke i mbrojtur ato në mënyra krejt dhe absurde në disa raste, pra një figurë e cila nuk i shkon vitit në të cilin ndodhemi. Realisht, Berisha ishte një person që vinte nga largë dhe që ishte koha të ikte nga ky moment. Mënyra se si amerikanët zgjodhën që t'ja imponojnë këtë ikje, është e dhunshme, e diskutueshme, por në fund fundit një element duhet ta vëmë në duke, sepse duket që ka shumë palë këto orë që i kërkojnë amerikanëve në nxirrni provat. Ai thotë unë marr një vendim për shtëpinë time. Dhe ishte pak ti në shtëpinë institucionet. Ti në shtëpinë tënde mbaje, mos e hiq, partia e ti mund ta mbaj, por në territorin tim ai nuk duhet vi. Nga ky moment, ajo palë ai shtet nuk ka detyrën dhe as detyrimin ligjor të jap shpjegime askujt. Por formulimi, dhe këtu e mbyll për të ardhur ke pyetja jote, formulimi është mjaft i rënd, i ngjan një perimetri hetimesh më shumë se sa një diçiture për heqje vize, pra nuk është një formul për një masë konsulore administrative rutinë. Për cilën ata zakonisht nuk japin shpjegim. Jo, ata kur shumë sakt. Ata zakonisht refuzimet e vizave, nuk kemi detyruar refuzimet e vizave nuk i shoqërojnë me diçitura të tilla dhe as me justifikime. Fakti që ata prej vitesh dhe prej është e njohur në praktikën ndërkombëtare për shumë raste tjera, sidomos dhe në Evropën lindore, përkasisht Rusia ose edhe ndonjë shtet tjetër, japin shpjegime të tilla e përdorin këtë procedurë konsulore si një mas presioni politik. Është
tagri një fuqi të madhe, e cila mund ta ndërmarrë këtë masë sepse e di dhe impaktin që ajo do të ketë në ambientin e brendshëm politike ashtu siç po ka edhe në ambientin ton shqiptar. Tani çfarë mund të ndodhë, unë besoj në vijim të emisionit mund ta diskutojmë, por unë mendoj që sot është fillimi i fundit të tranzicionit shqiptar ashtu siç ne e njohim. Dëbonja, jeni dakord me këtë tezë të Skënderit?